Po, por në këto kushte që jemi sot, zoti Gashi, në këto kushte kur ka mbetur thjesht në deklarata të bëra në median serbe, sa i takon dorëheqjes së zotit Vuçi, a mund të shkohet drejt asaj dialogu të paralajmëruar në muajin mars midis Kosovës dhe Serbisë? Ne jemi të interesuar që çështja përfundimisht të zgjidhet me shtetin armiqësor me Serbinë, derisa kemi presidentin Joe Biden, i cili presidentin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i cili e një jashtëzakonisht mirë situatë në Kosovë, dhe aq mirë një sa që njëri prej djemve të tij ka shërbyer dhe si ushtar në Republikën e Kosovës, në kampin ushtarak Vënstil, por situata nuk mund të jetë kur e qartë dhe nuk mund të dihet se çfarë po planifikon Serbia, por ajo që në prizmin tim mendoj është stërzgjatja e këtij procesi dhe për këtë arsye është bërë publike në media se kinse presidenti i tyre Vučić mund të jepë edhe dorëheqje se nuk po mund të përballet me presionin ndërkombëtar për ta pranuar realitetin, për ta pranuar Kosovën si shtet të pavarur Republikën e Kosovës. Dhe ne nuk e dim se a janë këto çështje propaganduese apo jo. Pastaj kemi pas edhe lajme që ndërlidhen me Kosovën, respektivisht me ish pjesëtarë të UÇK-s që janë në Hagë, se kinse një gjyqtari të gjykatës speciale është vjedhur një laptop me të cilin gjinden çështjet ligjore të zotit Thaçit dhe të tjerëve, dhe besoj që duke parë kompozitetin që i ka dhënë prapë Serbia, por që është paraqitur media edhe në Kosovë, duket që është një lojë me qenë se pregaditet fillimi i gjykimit në mars, gjë që mund përputhet edhe me këto takime që mund të jenë në Bruxelles, dhe shpresojmë që një herë përgjithmonë të tentohet me ndikimin e bashkisë ndërkombëtare që të arrijet aja që dëshëron Kosova, që Serbia të na pranoj ne si shtetë, por edhe në mars është paralajmëruar fillimi i gjykimit ndaj zotit Thaçi, ndaj zotit Veseli, Krasniqi dhe zotit Recep Selimi. Mendoj që këto janë çështjet kryesore me cilat preokupohet Kosova, duke mos i ikur dhe duke mos i harruar që ditë më parë kishim edhe vërshime në disa prej komunave, disa prej bashkive të Kosovës, regioni më themi kështu që pësoj më shumë të është regioni Drenicës, por edhe pjesa e Mitrovicës, dhe duke që edhe kryeministri ka shpenzuar një energji të madhe, duke u marrë dhe me këtë çështje për të tentuar që të zbutet situata, respektivisht të gjinden zgjidhje për tejkalimin e kësaj situate. Por atë që të gjithëve na intereson dhe kjo është kudo që ka shqiptar, është tema numër 1. Çfarë po ndodh me Kosovën në raport me Serbinë, sepse këto çështje janë çështje regionale dhe nuk mund themi që janë çështje globale, por duket që atë gabimin që permanente bën Serbia, jo vetëm tani, por me qindra.